E nderuar zonja kryesuese, të nderuar koleg deputet, i nderuar kryetar i shoqatës Çamëria, të nderuar përfaqësues të komunitetit shqiptarëve të Çamërisë, zonja dhe zotrinj. Ka ngjarje historike që nuk plaken kurrë. Nuk plaken sepse nuk janë vetëm histori. Janë plag, janë kujtesë, janë ndërgjegje. Sot ne jemi mbledhur për të përkujtuar 82 vjetorin e genocidit ndaj shqiptarëve të Çamërisë. Nuk jemi këtu për të ushqyer urrëtie. Nuk jemi këtu për të hapur plag mes popujve. Jemi këtu për të mos lejuar që një padrejtësi të varroset bashkë me viktimat e saj. Një popull që haron viktimat e veta rrezikon të humbasi dinjitetin e tij. Në verën e vitit 1944, mijëra shqiptarë të Çamërisë u vran, u dëbuan, u masakruan dhe u detyruan që të linin pas shtëpit, tokat, varret e të parëve dhe gjithë jetën e ndërtuar ndër breza që kur njeriu shkeli në atë tokë. Mes tyre kishte burra dhe gra, kishte fëmijë dhe pleq. Kishte njerëz që nuk kishin bërë asnjë krim tjetër përveç se kishin lindur shqiptar në trojet e tyre. Prandaj çështja Çame nuk është çështja vetëm e shqiptarëve të Çamërisë. Është çështja e ne, lapëve, e ne, shqiptarëve të Kosovës, të Maqedonisë, të Malit të Zi. Është çështja e të gjithëve, sepse kushdo që lindi shqiptar dhe i rastisi në ato troje në atë vit, do psonte të njëjtin fat. Dhimbja e tyre nuk mbaroi me ikjen, vazhdoi me mohimin, sepse padrejtësia bëhet edhe më e rëndë kur viktimës i mohohet e drejta për të treguar historinë e vet. Prandaj, sot ne nuk flasim për atë që ndodhi, flasim për detyrimin ton për ta kujtuar. Çështja Çame nuk është një çështje kundër Greqisë. Është një çështje e të drejtave të njeriut. Është një çështje e të drejtës së pronës. Është një çështje e të drejtave etnike. Është një çështje e kujtesës historike. Është një çështje dinjiteti. Në Europën që ndërtohen mbi të vërtetën, mbi pajtimin dhe mbi respektimin për viktimat, nuk mund të ketë paqe të plot pa njohjen e së vërtetës historike. Asnjë komb nuk e humbet dinjitetin duke pranuar gabimet e skaluarës. Përkundrazi, fiton respekt. Historia europiane na i ka treguar këtë. Pajtimi mes popujve nuk u ndërtua mbi haresën, e kundërta, u ndërtua mbi pranimin e së vërtetës. Shqipëria dhe Greqia janë dy vende aleate në NATO. Janë vende fqinje. Do të jenë vende aleate në Bashkimin Evropian. Kanë interesa të përbashkëta dhe të ndërtojnë marrëdhënie gjithnjë e më të mira. Pikërisht për këtë arsye, çështjet e hapura nuk mund të fshihen në qëllim. Sepse miqësia e vërtet nuk ndërtohet mbi heshtje, ndërtohet mbi sinqeritetin, ndërtohet mbi respektin reciprok dhe ndërtohet mbi guximin për të parë historinë në sy. Prandaj, kujtesa për Çamërinë nuk është pengesë për marrëdhëniet shqiptaro-greke. Është një kusht, një parakusht që ato të jenë më të forta, më të ndreshme dhe më të qëndrueshme. Si përfaqësues i Partisë Socialiste, ndihem krenar që Edi Rama dhe Partia Socialiste kanë ngritur këtë çështje me autoritetet greke, jo vetëm në nivelin e përfaqësimit shtetëror duke qenë forca e parë që e përfshiu çështjen e Çame në programin qeverisës, por edhe duke ngritur sy më sy atje ku duhet, në Afinë. Ne kemi sot edhe një detyrë tjetër, të mësojmë këtë histori të gjithë brezave që vinë, jo për t'i edukuar me urrëtie, po për t'i edukuar me të vërtetën. Sepse vetëm popull që njohin historinë e tyre mund të ndërtojnë të ardhmen me besim. Çamëria nuk është vetëm një territor. Është pjesë e historisë son, është pjesë e kulturës son, është pjesë e kujtesës son kombëtare. Këngët, vallet, traditat, dialektet dhe kultura çame janë pjesë e identitetit shqiptar dhe pasurojnë mozaikun ton kombëtar, aq sa pa to Shqipëria do të ishte e paplot. Si thot shpreha, pa Kosovë dhe Çamëri nuk ka Shqipëri. Sot dua që t'u drejtohem veçanërisht shqiptarëve të Çamërisë dhe pasardhësve të tyre. Dhimbja juaj është pjesë e kujtesës son kombëtare përtej çdo krahine.
Historia juaj është një histori mbarkombëtare shqiptare. Kujtesa juaj nuk është vetëm e familjeve tuaja. Është një përgjegjësi e Republikës së Shqipërisë, është një përgjegjësi e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, është një përgjegjësi e çdo institucioni publik, sepse shteti nuk ka vetëm detyrimin që të ndërtojë të ardhmen, ka detyrimin edhe të mbajë gjallë kujtesën. Në këtë sallë, kur përfaqësohet sovraniteti i popullit shqiptar, ne kemi detyrimin moral që çdo vit ta përsërisim këtë mesazh. Viktimat nuk harrohen. Historia nuk fshihet. Dinjiteti nuk negociohet. Ne nuk kërkojmë hakmarrje. Ne kërkojmë kujtesë. Ne nuk kërkojmë armiqësi. Ne kërkojmë drejtësi. Ne nuk kërkojmë të ndryshojmë historinë. Ne kërkojmë që historia të mos mohohet dhe çështjet e historisë të zgjidhen. Le të jetë ky përvjetor një thirrje për më shumë studim, për më shumë dokumentim, për më shumë dialog dhe për më shumë kurajo për të përballur me të kaluarën si zgjidhje për të ardhmen, sepse popujt që përballen me historinë e tyre ndërtojnë një të ardhme më të fortë. Ata që e mohojnë mbeten peng i historisë. Lavdi kujtimit të të gjitha viktimave të pafajshme të genocidit ndaj shqiptarëve të Çamërisë. Qoftë i përjetshëm kujtimi tyre dhe qoftë gjithmonë e gjallë përgjegjësia jonë për të mbrojtur një të vërtet historike, për të mbrojtur dinjitetin njerëzor dhe për të mbrojtur vlerat mbi të cilat Evropa, ku ne aspirojmë të hyjmë, ndërtohet, që janë kujtesë dhe zgjidhje. Faleminderit.